muzikën dhe mbi gjitha për të marrë atë emocion që vetëm kënga popullore mund ta sjellë në jetën tona. Një përshëndetje si fillim vjen gjithmonë për bendin e këngëmoj me në krye Altin Llakaj, të cilët na zbukurojnë kaq shumë këtë studio. Për 7 javë kemi përcjellë dhe jetuar emocionet forta përmes emrave të famshëm të muzikës së suksesshme popullore shqiptare. Sonte jemi në javën e 8 dhe gjithashtu do të kemi një personazh të mbrëmjes, një këngëtar që gëzon simpatinë e të gjithë publikut. Pavarësisht moshës së tij të re, ai është një emër që kudo që shkon, merr duart rokitje, kudo ku shkon, kor suksese të papara, këngët i ka hit, këndohen e kërcehen pa fund, e ftoj me shumë dashuri dhe dëshirë në skenë, me një duart rokitje, siç bëjmë gjithmonë, Elvis Presley. Është një kënaqësi shumë e madhe që ndodhem përpara publikut të këngëmoj. Gjithashtu dhe emocionuese. Sigurisht. Jam e bindur që sonte do të jemi në qiellin e këngës së jugut, pasi juve atë lëvroni pikërisht muzikën e kësaj treve. Do ta fillojmë më njëherë këtë mbrëmje se jam e bindur që të gjithë mezi po presin të dëgjojnë zërin tënd, por jam kurioze të di sigurisht se cila do të jetë kënga jote e parë. Sonte unë shpresoj që të sjell gëzim te shtëpitë e gjithë shqiptarëve që do na ndjekin, por do doja ta filloja këtë spektakl sonte me këngën më të bukur që kam unë, që është kënga e nënës. Një këngë shumë e ndjerë e cila merr një dimension dhimbjeje në rastin tënd. Ata që të njohin sa afërmi dhe fansat e tu e din shumë mirë atë lidhje të madhe që kishe me nënën tënde, që ishte vërtet shumë shpirtërore, por që tashmë ti e ke humbur. Dhe ky dedikim është një homazh vërtet shumë prekës, zonja dhe zotrinj Elvis Behari. Shilo te mal, ka ma ke që shilo te mal.
e mira, na, na, i bukur si hana, sa mera hamvana. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Mirë, dhe tani le të vazhdojmë me këngën Si Qershia. Publiku i salës që kemi këtu, që kërcen me ne, apo edhe bendi mrekullueshëm, që përveç se luajnë edhe ata, sigurisht ja u shkëpusim do një lëvizje kërcimi, por mbi të gjitha të ftuarit. Është momenti të ftojmë disa miqë shumë special të tu, në fakt. Ata janë një grup shumë simpatik të cilët në këngët e tyre gërshetojnë motivet populore me rrymat bashkohore të muzikës. I ftojmë pa unë burko, ata janë Free MC! Mi mbrëma, mirë se erdhët, djema, mirë se erdhët. Se u gjithëm.
Un mendoj se përveç origjinës tuaj, pra ajo që ju lidh në fakt me Ervisin, ju lidh edhe një energji pozitive. Normale, normale. Ervisin e kemi shumë shok, shumë djali mirë, shumë këngëtari mirë. I urojmë shumë sukses. Jeni bërë si katër vlezër, nuk e di ndoshta ju të dy jeni vlezër? Po, Ervisi është nga këngëtarët nga yjet e rinj që po shkëlqejnë muzikën shqiptare. E meriton plotësisht gjithë suksesin që ka arritur. Dhe ne falenderojmë nga zemra për ftesën që na bëri sonte. Edhe ne për juve që pranuat ftesën tonë, por mbi të gjitha për Ervisin që është kryefjala e kësaj mbrëmje. Unë pa unë përkohë do t'ju lë të bëni gjërat tuaja këtu në skenë, se nuk e di fare se çfarë do të dëgjojnë veshët tanë. Free MC dhe Ervis Lari! E fusa një kishe veshur sa të kishte hije. E dola ditën tjetër prodha dyqan më dyqan. As që kundi zjeta do të si a i fustan. O bu poç me jeti mua se të më zuri halli. Vajze bukuloz o njare si sorka dhe mali. Bukur o shën simpatike, ëndra e shdo gjalli. Ato fustanin me do kamoj val kur do t'a pali. Dhe gjitha do t'i jebja, dhe isha unë i pari. Fusa një pas në ndër tjetër mos t'a mari. Qik dyqan e ti kërkova re që tjeti ta ne mbam. To fustanin që të zjodha jo vitrina nuk e kan. Kur më del moj val pazarit kej plaki des. Fustanin me cica dhe to ka janë në prez. O vish fustanin me to. Hajde dhe moj fjera ke jam. E kushta pleu, e kushta da. Hajde dhe moj fjera ke jam. E ga i më gjani që më ka. Hajde dhe moj fjera ke jam. E që të mori me se da. Hajde dhe moj fjera ke jam. Versace D&G. As që kundi zjeta po të fustan si a i. Mjero unë shoki mjeri si tja bëj tani. E po nuk e bleva do t'a bëj me porosi. Më në funde gjeta dhe për të ty po vi. Sa tu ata shikoj veshur fustani neri. Si ëngjëll më duke shmoje sa bukur të ri. Më ma hite më ma gjep se vogla i me ti. Do të bëj të ti me vajze do të ma në shpi. Se që më hoqi trurin vajze kjo fustani si. Dyqane ti kërkova rrënç qytetin ta në mbam. Por fustanin që të zgjodha jo vitrinat nuk e kan. Nuk më del me pa pazarit vjerin flakin des. Fustani me cica dhe toka janë në prez. O vish fustani në me toka. Hajde dhe moj fjera keja. E kushta pleu, e kushta da. Hajde dhe moj fjera keja. E ga i moj djali që të ka. Hajde dhe moj fjera keja. E që të mori me se da. Hajde dhe moj fjera keja.
grabari moron de atë struganin që të pinin e të hanin. Na u përko qagosti, pinin e kontat me doli. Korçari mori taksi, po i ku nga shpijeti. Po, po, to, pime do ban që po derin e së në më një sot do pin gjoni dhe raki, sa di dali u izi. Po, po, to, pime do ban që po derin e së në më një sot do pin gjoni dhe raki, sa di dali u izi. Johnny de Raki, sa ti dali u izi. O, po, do, pime do bërqe. O, terin e se në mënjes. Do pim Johnny de Raki, sa ti dali u izi. Ju falem dhem. Falem dherit. Falem dherit. Amo, tjema, sa bukur, sa bukur. Një kolaj me këngë mrekullueshme të Free MC kemi sjell sot, por këtë herë ju është bashkuar sigurisht edhe Ervis Behari. Do të jetë një version shumë interesant kur ta klikoni në YouTube. Ky i sotmi, unë ju ftoj të qëndroni në këndin e miqve tashmë për të shijuar vazhdimin e spektaklit. Djema, shumë faleminderit. Faleminderit. Faleminderit Ervisin. E pastaj Ervisin se jo. Po të lë pak të qetësohesh sepse dua që të falenderojmë ata që mundsojnë këngën moj. Me rastin e festave të fund vitit është bërë traditë që në GoTech Electronics vjen magjia e festave dhjetorit, duke sjellë tek ju shumë llojshmëri produktesh dhe oferta që nuk mund të rezistoni. Gama e gjerë markave dhe produkteve do t'ju bëj më të lehtë zgjedhjen për shtëpinë tuaj. Oferta pafund, ulje të parezistueshme për të gjitha kategoritë. Mos nguroni që këtë muaj festash t'i dhuroni vetes dhe shtëpisë, por edhe miqve më të mirën vetëm në GoTech Electronics, që tashmë dihet e gjeni në të gjithë Shqipërinë. GoTech Electronics, më e mira është këtu. Publicitet. O, mike ta hola se vdana, mike dhe moja, që më bëna mike dhe moja, për baluke që më bëna mike dhe moja, o kushti preumo gjithë bela na, mike dhe moja, kushti preumo gjithë bela na, e mike dhe moja, mana, mana. Ja të futem me syrë se sikur shkojmë një çik sot, duket mua. Po patjetër. E kemi filluar këtë blok të dytë të spektaklit ton me një bashkëpunim shumë të veçantë mes protagonistit të kësaj mbrëmje, Ervis Beharit, dhe grupit polifonik Zërat e Shushicës, të cilët kanë ardhur posaçërisht nga Vlora për këtë natë. Besoj që për të dyja palët ky është bashkëpunimi juaj i parë, apo jo?
Po, është bashkëpunimi i parë, është kënaqësi për ne që të këndojmë Ervisin. Është një publik i tërë që mbështet, është një zë që publiku e do dhe e duar troketë sa herë që ai del dhe këndon. Urojmë suksese dhe sa më lart. Inshallah, hite edhe më të bukura. Visi për ty, si ishte ky bashkëpunim? Çfarë mund na thuash për djemt? Radhfar, do t'i falenderoj shumë që kanë ardhur sonte. Këta janë vazhdimësia e traditës tonë të bukur, polifonisë labe. Dhe doja një duar drokitje për këta çuna, zërat e shushicës. Polifonia labe, trashëgimi e paçmuar e kulturës dhe traditës shqiptare. Me sa di unë, keni dhe diçka tjetër ju që mund ta këndoni bashkë, apo jo? Apo e keni vetëm? Ti lëm vetëm këta ikim në të dy? Po, ashtu e bëjmë. Bili, bili, këngë në këndoj, mbi të rëndeli në kushkoj, ato që veshi dëgjoj, dora me penoj shkroj. Bili, bili, këngë në këndoj, mbi të rëndeli në kushkoj, ato që veshi dëgjoj, dora me penoj shkroj. Cilës lule i këndojë, se janë shume, se janë njësojë, këtë desha ta mësojë, ju luta pos ma tregojë. Cilës lule i këndojë, se janë shume, se janë njësojë, këtë desha ta mësojë, ju luta pos ma tregojë. Se bilë bilë nuk më tregove, ato që ëmbëllë këndove, për lulen që dashurove, marazet e mi ashtove. Se bilë bilë nuk më tregove, ato që ëmbëllë këndove, për lulen që dashurove, marazet e mi ashtove. Të marë borgje stë japë hua, për këngët që ti smi thua, se e kam atë që dua, që më falë gjuhët e tua. Stë marë borgje stë japë hua, për këngët që ti smi thua, se e kam atë që dua, që më falë gjuhët e tua. Faleminderit. Ju falenderoj dhe njëherë që u bët pjesës këti spektakli, pjesë kësaj skene, dhe unë sonte do doja t'ju përcilja me një duar trokitje, sepse programi jonë është gjatë. Bravo, Djema! Avash, avash! Sepse ne të dy do të prezantojmë këngën e radhës, po, për pare se ta prezantojmë, duat më thuash, si ndihesh ti deri tani? Deri tani jam shumë mirë. Se më suportojnë dhe shumë publiku. Po, sigurisht, pa tjetër. Ke bërë do një recital të ndin? Jo, asë një. Le të themi që ky është një rast i parë dhe kjo është skena e parë vetëm e jotja? Po, është e vërtet. Një duar trokitje shumë të madhe për Ervisin, i cili tani do të këndoj një nga këngët e veta më të njohura. Ajo quhet Dale, Dale, ku ka këngë popullore, polifonike, ose jo, pa Dale, Dale, në mes. Ervisi! Faleminderit. Po shtrizare sënde, jetën do të shoj, nuk jam djallë borqe, por ti të këndoj. Hape, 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 hape moj perden ti. Hake, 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 hake perën di. Dale të të them dhe tua, dale, dale. Dale mos ki fri nga mua, dale, dale. Të më kujtër ma.
fjejmë ati Hape, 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 hape moj derdën ti Hake, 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 hake përëndi Dale të të them të dua, dale, dale Dale mos ki frik nga mua, dale ke publikuar edhe një këngë shumë të bukur, të cilën ja ke dedikuar babait. Po, është një këngë dedikuar një moment veçantë jetës, gëzimit të babait kur djali i tij martohet. Nuk ka më bukur. Vërtet, shumë prekse. Në mbrëmjen e sotme, ti je personazhi kryesor, ndaj ne kemi së të ftuar edhe një njerëz shumë të veçantë për ty. Me që këtë këngë ti e ke kënduar me babain tënd, por edhe si person është ai që të ka mbështetur më shumë në rrugtimin tënd, ne kemi një arsye më shumë për ta bërë pjesë të skenës son, ta ftojmë mes nesh me një duar trokitje. Le të hy babai. Mirëmbrëma, mirëmbrëma gjithëve. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirë se erdhët gjithëve. Zoti Dashnor Behari është babai i Ervisit. Në fakt, unë nuk e njoh, ndoshta edhe shumë prej jush, por do t'ju komplimentoja për këtë djalë që keni rritur, jo vetëm si artist, por edhe si njeri. Respekt e premierit. Një djalë i mbar si thuhet nga anët tuaja, plot cilësi pozitive dhe këtë kam edhe nga kolegët me të cilët ndajmë të njëjtin profesion. Ju falenderoj. Por kjo duket edhe nga këngët që ka kënduar. Nëna, babai, dajua, që visi është një person shumë i lidhur me familjen, kjo duket. Por, si që themi ne prap nga anët tona, është tamam djalë për shtëpi. Si një babai, një fëmijë që ka rritur këtu, pa tjetër që mund ndjej krajsinë si prind, po dhe si qytetar shqiptar përveç prindrit. Pa tjetër. Por që ti jesh prind është tjetër gjë, është emocion i veçantë. Nuk diskutohet fare. A ishte ëndra juaj, edhe juaj e fëmijërisë tuaj që ju të bëheshit këngëtar dhe pastaj këtë ja transmetove? Patjetër, patjetër. Po, se... Kjo ka qenë, kështu funksionon. Te mua nuk arrita gjithashtu, po arriti këtu. Kështu që ëndra vazhdoi. Ëndra arriti atje ku duhej, atje ku. Po. Atër unë, po ju lë të shioni skenën bashkë, ba dhe birë. Ti ndjekim? Sot gëzim baba i ka, kemi dasëm jo shaka, kemi dasëm jo shaka, se martojnë të mirin djarë, Flaka mu në majti dal E flaka mu në majti dal Opa, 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 opa Opo kemi tas më jo shaga Opo se kishe ndëro Ama të më shie dhëndëro Opa, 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 opa
Opo kemi tasë më jo shaka Opo se e kishe ndëro Ama të më shije të ndaro Opiro e kisha ndër Një ditë të shija dhe ndër Një ditë të shija dhe ndër Sot më bre se mra nuar Se mardo ma pa i djar Se mardo ma pa i djar Opa, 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 opa Opo kimi tas më jo shaka Opo se e kishe ndëro Ama të më shije dhe ndaro Opa, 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 opa Opo kimi tas më jo shaka Opo se e kishe ndëro Ama të më shije dhe ndaro Opa! Mia. Opa, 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 opa Opo kimi tas më jo shaka Opo se kishe ndëro Ama të më shije dhe ndaro Opa, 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 opa Opo kimi tas më jo shaka Opo se kishe ndëro Ama të më shije dhe ndaro Opa! Shaka, opo se kishe ndëro Ama të më shije dhe ndaro Opa, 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 opa Opo kemi tasë më jo shaka Opo se kishe ndëro Ama të më shije dhe ndaro Opa, opa, opa
besoj se pjesë e suksesit tënd është edhe bashkëpunimi me autorin Adrian Hila, si kompozitor dhe autor i teksteve. Edhe kënga që sapo dëgjuam, Si ma do kafen, është produkt i këtij bashkëpunimi. Dua të di si ka filluar ky bashkëpunim dhe a ka ndonjë të veçantë? Fjalë për Adin janë shumë fjalë që dua të them. Megjithatë, ai gjë që dua të them është ta falenderoj aq shumë sepse dhe do doja një duar trokitje për Adrian Hilën. E përshëndesim. Është njeriu që ka kontributin më të madh në atë që un jam sot. Adi vërtet është një profesionist i rrallë dhe të them të drejtën, të kam bajt pak me hatër sepse ka nxjerr më të mirën tënden. Vërtet që të ka njohur atë që ti je me të vërtetë. Me që solle këtë këngë, Si ma do kafen, dhe ne shqiptarët kemi një ritual shumë të rëndësishëm atë të kafes. Dua të di nëse ka ndonjë kolegë nga sfera e muzikës me të cilin ti ndan momentet e kafes, sekretet e tua, bisedat, shqetësimet e përditshme? Pa diskutim, po janë disa në fakt, por njëri prej tyre është dhe Altin Sulgu. Trimi mirë me shok shumë, po një nga miqtë tu të afërm do ta bëjmë pjesë të kësaj mbrëmjeje sot dhe ai është Altin Sulku. Mi mbrëma, mi mbrëma të gjithë. Ne da mi mbrëma. Si shok dhe miki afër të Ervisit, unë do doja të dëgjoj nga goja jote përmes gjërave të mira që dhe cilësive të shumta që ai ka. Çfarë ka bërë për ty? Çfarë ka bërë që, si të thuash, të ndjeni afër? Tani të flasësh për Ervisin, për mikun tim, duhet një natë nga këto tani dimrit që janë këto të gjatat. E kam parë të gjithë, unë kemi bërë shumë koncerte bashkërisht, edhe fjalët janë fukarallëk, por ky është bashk me popullin. Ky shkon futet në mes të njerëzve, bëhet një me njerëzit. Se kemi parë dhe nga ta këngëtarë që thonë prit se do bëjmë foto mbrapa, do bëjmë diçka me mbrapa, ndërsa visi direkt aty tek njerëzit. Jo, dua të këndoj unë në fund se unë jam më i mirë, se i dim këto. Vërtet është për të vlerësuar mirënjohja që ke edhe ndaj këngëtarëve që ndoshta kanë më shumë vite në skenë, por mbi të gjitha, kjo të regon thjeshtësin edhe njeri unë e mirë që ti e për brënda. Nuk dua të hako nga... E thashun që duen net dimri që të flasin për visin, për karakterin që ka dhe për njeri unë familjar që është. Altin Sulku! Falemderit shumë, falemderit. Sigurora, me një tufi jesh në tona.
ti po shkon sa të vdes zot harroje e uletana o sigurora me një tufi esh në dora son dhe mike ti po shkon sa të vdes zot bashpunime të reja dhe shpresoj kështu që me të njëjtën energji të vini përsëri këtu edhe bashkë bëjmë një tjetër natë fantastike. Faleminderit, faleminderit shumë. Për mua ishte privilegj që të jem në natën e mikut edhe kolegut tim të mrekullueshëm Ervis Bahari. Shpresoj sepse gjërat e bukura normal ne kemi atë energjinë pozitive me njëri tjetrin, por gjëja e bukur tani ja është pak vështirë. Kemi diskutuar shumë shpesh me Visin, po shpresojmë që do vise s'bën. Do vidi shkaj për dhe do jetë kënajsi e madhe t'jemi prap ja pra, në këtë sken ka që të bukur. Ja ku e nëzorëm edhe një detaj tjetër. Ne të ty do flasim pak për muzikën dhe do flasim pak mbrapa krave për Ervisin dhe do t'alëm Ervisin që t'këndoj vetëm. Ishte kënajsi. Faleminderit shumë. Faleminderit zemër vaj. Balkona, jo ardhje
në skenën ton. Një duar trokitje. Një duar trokitje. Për Dima Dance Academy. Po vajzat bukura, ta djem simpatik. Në fakt, unë nuk marr vesh tani më ku është skena, ku kërcehet dhe ku është publiku. Aq njësh jemi bërë të gjithë bashk. Është momentit për të falendëruar në fakt mbasi ne të përcjellim grupin. Ju lutemi një duar trokitje. Do shëndrosh tu me mua? Ti bëjmë një dy qoka, vogla, një dy ndere? Me rastin e festave të fund vitit, është bërë traditë që në GoTech Electronics të vi magjia e festave dhjetorit. Duke sjellë tek ju, shumë llojshmëri produktesh dhe oferta që nuk mund të rezistoni. Gama e gjërë, e markave dhe produkteve do t'ua bëjë më të lehtë zgjedhjen për shtëpinë tuaj. Oferta pa fund, ulje të parezistueshme për të gjitha kategoritë. Mos nguroni që këtë muaj festash t'i dhuroni vetes dhe shtëpis, por edhe miqve, më të mirën vetëm në GoTech Electronics, që tashmë dihet, e gjeni në të gjithë Shqipërinë. GoTech Electronics, më e mira është këtu. Bashk, publicitet. Publicitet. Jemi në aksion e fundit të spektaklit të kësaj nate dhe është momenti që një tjetër mik, një tjetër artist të jetë në skenën e spektaklit Këngëmoj. Ai është një mik i të gjitha programeve dhe spektakleve të promotor, është një emër i madh i padiskutueshëm i muzikës së jugut gjithashtu. Presim me shumë duar trokitje Ylli Baka. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Mirë se rivjen. Të do shumë skena jonë. Edhe unë e dua shumë skenën time. Dua ty, dua Visin, dua publikun e mrekullueshëm të Këngëm. Faleminderit shumë, shumë. Ylli, ne kemi qenë për herë të vlerësuar nga plania jote në spektaklet këtu në Vision Plus. Por sonte vjen ndryshe sepse vjen me një artist që mund konsiderohet si gjurmues, jo vetëm i traditës së këngës së jugut, por edhe rrugës që ka shkelur nga ty, ose më të sakt që është shkelur nga ty. Në radhë parë mua bëtë shumë qevi për Visin, është një talent i ri në muzikës popullore, unë uroj suksese, dhe ishte shumë kënaqësi që më ftoi dhe unë e prita me shumë, me shumë dëshirë. Bëhet shumë qevi. Çfarë këngë do këndoni sot? Neve kemi zgjedhur disa këngë të vjetra tonat, sidomos kënga Baba Domorit, Dajo Gjani, ku do vemi këtë dimër? Ku do vemi ne pa këto këngë pa i dëgjuar? Ylli Baka dhe Ervisi. Faleminderit.
ai liman. Mar și mura ta te tua, ne te qof și mfa. Iala jo te omor një more, beso sa një man. Mar și mura ta te tua, ne te qof și mfa.
ashtu këtë ram. Une dajo, dajo qani, dajo kapetani, dajo nuk e fjallë me shumë këtë ram. Faleminderit shumë, faleminderit Lucin këmbën. Po do vemi me pushime, ama të keqen më zemrën. Vetëm të dy bashkëtërim, kjo ishte ajo, gjëja më e bukur në fund të këngës. Këngë të mrekullueshme, këngë që na bëjnë të lëvizim, të kërcejm. Publiku u qetësuat, ka akoma, ta përsjellim yllin me një duar trokitje. Në. Yli Baka. Që nuk e ke problem të këndosh me orë të gjata, kjo nuk diskutohet. Dhe që këndon këngë të jugut më mirë se sa shumë këngëtarë të tjerë që ndoshta janë më me emër se sa ty, kjo nuk diskutohet. Por ne do të vazhdojmë të qëndrojmë këtu, sepse duam të dëgjojmë akoma, kemi akoma këngë shumë të bukura të popullit dhe ti ke përgatitur një kolazh shumë veçantë. Është vërtet. Ervisi. Faleminderit shumë. Se plasa, dhe se pera.
ishin përsëri djemë dhe vajzat e mrekullueshëm të Dhima Dance Academy nën koreografinë e Rovena Dhimës. Unë ju uroj fat dhe kështu të kërceni gjithë jetën se nuk ka më bukur se të kaloni jetën me këngë valle. Do t'i përcjellim me i duar trokitje shumë të madhe. Për të qëndruar bashk, sepse me thënë drejtën kemi ardhur në fund të kësaj mbrëmjeje, edhe pse unë do doja që të vazhdohej si që vazhdon gjithë nata kur për shumull t'i këndon në dasma. Do t'a mbyllim por me një prej këngve më të spikatura të repertorit tëndë, por që është bërë populore për gjitha trevat shqiptare që konsiderohet një hit tashmë. Mes publiku të kësaj nate kemi dhe disa nga personajet të cilët kanë qënë pjesë e klipit tëndë aqë të sukseshëm. Është fjala për Gjevin, për Meritën, për Barien, për Barien, i ftojmë Zhanin, për Zhanin, ti përmendim të gjitha gratë, pa tjetër, një duar trokitje për to, të cilat me siguri tani, me që kanë qënë në klip, do në bashkohen edhe këtu, për ta djegur edhe njëherë, plaka me taka. Skena për ty. Mënderit. Do kërcim do hedhim vale, do harrojmë se kemi hale, qa më shumë se me rinia, dim dhe ne nga dashuria. Una zuna zuri fapa, u tërbu tërbua plaka, o po nuk po shuet flaka, zotja di plaka për taka. Opa, opa. La kurmo se mer me vete, se pasaj të thotë lanete, besa gjef moje u ruan, sa ke kome sa ke tuar. Lakun mos e mer me vete, se pasaj të thotë lanete, besa gjef moje u ruan, sa ke kome sa ke tuar. O na zu na suri fapa, u tërbu tërbua plaka, o po nuk po shuet flaka, zotja di plaka për taka. O na zu na suri fapa, u tërbu tërbua plaka, o po nuk po shuet flaka, zotja di plaka. Si e do zakoni, leta mari dhe shrinia, se ka gjak dhe pleshë gria. E një vota dhe këndoni, ashtu si e do zakoni, leta mari dhe shrinia, se ka gjak dhe pleshë gria. O në zuna suri fapa, u tërbu tërbua plaka, o po nuk po shuet flaka, zotja di plaka për taka. O na zu, na zuri fapa, u tërbu tërbua plaka, o po nuk po shuet flaka, zotja di plaka për taka.
faleminderit, ju faleminderit shumë të gjithëve. Ja. Ja ku jemi. Po kuka, ah sa bukur. Kjo ishte një mbyllje që ta kërkonim, nuk do e mbyllim kaq bukur. Visi, faleminderit që na solli freskin me zërin ton. Që është aq i ngrohtë. Faleminderit shumë, shumë të gjithëve nga zemra. Faleminderit shumë, një duar rokitje shumë të madhe për orkestrën e këngëmoj me komandant Altin Lakaj. Ju faleminderit shumë, shumë të gjithëve, gjithë miqve të mi, Altini, Free MC, Ylli Baga, edhe Nolit. Faleminderit të gjithëve që na krijuat mundësinë të kalojmë një tjetër mbrëmje të paharrueshme me muzikën e vërtet shqiptare, me miq dhe të ftuar, me këtë publik të adhurueshëm, me të drejtën. Java e ardhshme do të sjell një tjetër protagonist të këngëmoj. Ju mirpresim, natë e mirë dhe mirupafshim. Natë e mirë. Thank you.